Bashkia Gjirokastrës ka ndërprer punime dhe ka gjobitur me 500.000 lek të rinj firmës zbatuese që ka marrë përsipër ndërtimin e ujësjellësit të ri. Ky vendim ekstrem erdhi pas ankesave të shumta që qytetarët e zonave të sipërme kanë bërë si në këtë institucion, por edhe në media. Kryeinspektori Etem Seferi, pyetur nga RTS Gjirokastra, thotë se kjo masë administrative dhe pezullim punimesh erdhi pas një inspektimi në teren ku evidentuan mos përmbushja e afateve kohore për përfundimin e kësaj vepre, por edhe për shkak kaosit që ka shkaktuar në lagjet e sipërme të qytetit. Ditën e ndjeshme, Inspektoriat e Mbrojtjes Territorit pranë Bashkisë Gjirokastër, gjatë inspektimit të vazhdueshëm të ushtruar tek firma ujësjellësit në fazën e dytë të pjesën e qytetit në lagjet e sipërme, ka bërë pezullimin e punimeve në të gjitha grupet e punës që firma Strabag kryen punime, për arsyen mos batimi dhe mos korektesën e kontratës, dhe janë marrë masa administrative, zhvendosur gjob dhe vazhdohet me procedurat e tjera deri në një fazë të dytë. Vlera e gjobës është 500.000 lekë të reja, masa që duhet merë nga natyre, ata është duhet të aplikojnë për rifreskimin e lejes së ndërtimit, se faza e parë ishte 18 muaj, kam përfunduar 18 muaj, dhe tani duhet aplikojen pranë urbanistikës Bashkisë Gjirokastër për të shtyrë lejen dhe grafikun e punimeve, është një fazë e përcaktuar nga sistemi. Në bazë të kontratës së parashikuar, punimet për fazën e dytë të projektit të ndërtimit të ujësjellësit të ri në zonën e sipërme të qytetit kanë nisur prej 18 muajsh. Duhet të kishin përfunduar brenda muajit shtator të këtij viti, por pamjet që të ofrojnë rrugët e lagjeve të sipërme, duket sikur punimet kanë nisur vetëm ditën e sotme. Brenda këtij muaji duhet të kishin përfunduar punimet e projektit për ujësjellësinë e ri në zonat e sipërme të qytetit të Gjirokastrës. Edhe pse punimet kanë 18 muaj që kanë nisur, sot në rrugët kryesisht të kaldrëmta, duket se janë hequr vetëm gurët e parë. Aktualisht ndodhemi në lagjen Partizani, por situata duket se është e njëjtë në të gjitha rrugët e qytetit. Projekti për ndërtimin e rrjetit të ujësjellësit të ri për lagjet e sipërme të Gjirokastrës, që ka vlerën e 7 milionë euro, është një investim i bankës gjermane.